Takimi dashamirëshej dhe agrondukës me Lulzim Bashën nuk ka qenë kortezie për të uruar Bashën për izgjedhjen sekretari PD-s, por për të siguruar mbështetjen e deputetëve krati për iniciativën që dy deputetët kanë për ndryshimin e sistemit zgjedhor përmes referendumit. Këto detajet e takimit për RTS-n i jep vetë dashamirëshej, i cili thotë se ka siguruar disa firma të deputetëve të Berishës dhe se me votat e Bashës mund t'i plotësohet numri i duri i deputetëve për ta shqyrtuar nismën në kuvend. Deri tani ka thënë që do ta firmosin to deputetët që janë të Bashës. 24 i kemi mbledhur në deri tani, 4 firma ne do i nxjerrim. Nga do gjë tjetër, 28 do në ligje. Në rast se kuvendi rrëzon iniciativën, Shehi thotë se kanë gati planin B, atë të mbledhjes së 50.000 firmave të qytetarëve. Gjykon se opozita duhet bashkohet rreth kësaj kauze të rëndësishme dhe të lej pas shërnajën dyvjeçare që ka shpenzuar shumë energji brenda llojit. Kush është shefi i opozitës, kush është i rusëve, kush është i amerikanëve, marrina dhe kota, kur a i është kundështari jonë kryesor, ka bo qift në këtë punë, edhe do vazhdojnë, qofse do vazhdojnë, po njëta filozofi. Shehi tha se nisma synon të siguroj listat e hapura të deputetve, si kundër të zvogloj numrin e rajoneve. Të ndryshime thot se janë një shansë përfitore në opozitës në zgjedhje.